të gjitha ato qelje të cilat janë informacionet të cilat janë kërkuar, janë dërguar në adresën e duhur. Dhe neve që nga fillimi kemi njoftuar që Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë në bazë mandatit është përgjegjës për kontrollin e produkteve ushqimore, qoftë atyre të cilat përdoren për të ushqyer të njerëzve, qoftë produkteve ushqimore të cilat përdoren për të ushqyer të kafshëve ashtu me radhë. Kështu që në kuadër të kësaj, kjo çështje më lirish më të konsiderohet është si çështje e mbyllur dhe nuk kemi përfshirë në debatet kuptimin atë, gjithmonë jemi munduar në mënyrë profesionale, në mënyrë të dinjitetshme të prezantojmë institucionin ton, kuadrat e detyrave dhe përgjegjësive të cilat neve na takojnë si institucion. Jemi institucion për kontrollin e produkteve ushqimore dhe kontrollin e sigurisë së tyre, qoftë produkteve ushqimore të cilat përdoren për ushqimin e njerëzve, qoftë produkteve të cilat përdoren për ushqimin e kafshëve. Mandati jon është për të dyja, qoftë për njerin, qoftë për tjetra, gjithmonë duke respektuar masat e sigurisë dhe sigurinë e produkteve ushqimore në përgjithësi të cilat përdoren në vend. Nuk e konsideroj si ndërhyrje politike për arsye se pa marrë parasysh opinionet të cilat jepen, Agjencia e Ushqimit vazhdon punën dhe vazhdon obligimet, detyrat dhe përgjegjësitë të cilat takojnë. E këtu duhet të jemi shumë të kujdesshëm për arsye se produktet ushqimor janë për konsum publik. Kështu që duhet të jemi kujdesshëm kuadër të asaj se përmes informacioneve të jo të drejta, informacioneve jo profesionale, shpeshherë dëmtohet edhe vetë prezantaria vendore. Kështu që të gjithë bashkarisht, të gjitha institucionet duhet të punojmë pakursyshëm në drejtim të afirmimit të prodhimeve të prezantarisë vendore. Duhet të punojmë pakursyshëm në drejtim të përdorimit të prodhimeve vendore. Tani, kush prodhon, kush përpunon, kush paketon, Agjencia e Ushqimit i monitoron, i kontrollon dhe në fund i vlerëson se lejohet të përdoren apo nuk lejohet të përdoren. Kështu që të fusha sigurisë ushqimit, të fusha produkteve ushqimore përgjithësi, të industria ushqimore, duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Neve vetë jemi dëshmitarë të asaj javë të fundit informacioni i cili u dha nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Ne keq informim dhe një keq interpretim informacionit caktuar mund të dëmtojë në masë të konsiderueshme një industri të tërë. Jemi vend i vogël, jemi vend në zhvillim, jemi vend tranzicion, mirë po, jemi në rrugën e durë dhe në drejtimin e duhur. Vetë jemi dëshmitarë të asaj që shohim me nga zhvillimin në teren. Në radhë parë, infrastruktura është ajo e cila ka ndihmuar në masë të konsiderueshme që prodhimet vendore brenda ore të arrijnë tek konsumatori. Brenda ditës prodhimet vendore nga fusha të dërgohen tek përpunuesi, brenda ditës të përpunohen, po brenda ditës në këtë rast të dërgohen direkt në raftet e shitjes dhe të ofrohen konsumatorëve dhe tryezave tona familjare.